Larësi duhur për çdo tip lëkure. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Larësi gjelarësit në trajt gjeli përgjithsisht prodhohen për një pastrim të thellë të lëkurës, kanë efekte pozitive për të pastruar poret e bllokuara dhe largojnë yndyrën e tepër e bakteret që shkaktojnë puçra, ideal për lëkurat shumë të yndyrshme ose lëkurat mikse. Larësi krem larësit në trajt kremi kanë një përmbajtje të trash, kremoze dhe përmbajnë veti hidratuese. Pastrojnë butësisht lëkurën pa i hequr vajrat natyral. Pastruesit krem mund të jenë në formën e qumështit ose locionit, ideal për lëkurat e thata dhe të ndjeshme. Lëkurat normale larësi shumë larësit në trajt shkume janë pastrues të lehtë. Ky lloj pastruesi heq yndyrën e tepërt dhe është po aq efektiv sa pastruesi gel, ideal për lëkurat e yndryshme, mikse dhe normale. Ujë micelar me origjinë nga Franca. Ujë micelar është një formë përzierje e ujit të zakonshëm dhe molekulave të vajit që largojnë papastërtitë dhe heqin make-upin, ideal për lëkurat e thata dhe të ndjeshme. Lëkurat normale larësi pudër larësit pudër. Shpërbëhen në një formë kremoze gjatë kontaktit me ujin dhe pastrojnë butësisht lëkurën, ideal për lëkurat e yndyrshme dhe të ndjeshme. Sapun për shumë vite, sapunët qëndruan larg produkteve të kujdesit të lëkurës, por së fundmi po preferohen sërish. Një larës sapun mund të jetë po aq miqësor me lëkurën sa homologët e lëngshëm, ideal për lëkurë të yndyrshme dhe mikse.